Diti vallaj as nuk du me njoft asnjë mashkull edhe nuk dua të jem me asnjë mashkull se ma kanë sjell maj hundës. Kur edhe ky i fundit bëri atë që bëri, për zotin as nuk du me njoft asnjë, as nuk du me qenë me asnjë. E vërtet është njeri kur Kur zhgënjehet eh, shumë. Shumë problem është. Edhe është hera parë që ndihem kështu që nuk du me njoft më asnjë mashkull tjetër. Edhe kur njeriu zhgënjehet me fakt është edhe ma keq. Po. Në bazë të faktit. Për zotin. Me ty jam. Me ty jam. Shumë. Edhe nuk po mundemi krejt me hek. Absurde. Ore këta tjerët pse s'po lajnë, s'po pastrojnë? Po, për vete, po, ama ta kishim bo tak, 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 gjithë një energji, një vibe. Për zotin në shpia tona, kur vjen dita e vitit t'ri, femrat lajmë pastrojmë, babi me shkon te magazina t'i blen gjërat për darkën, vllai del me të dashurën, se normal, duhet reklamohet pak para të dashurës. Po, ani, normal është ajo. Se din e dashura që kur të vite ne duhet laje, duhet pastroje ditën Po, e vitit po, t'ri. Po, duhet. Rregulla janë ato. Elisa! Elisa që të dashura vllajt tim, e kam, se di për zoti, si shpirt binjak e kam, e du shumë. A jeton me juve Tirana? Po, me neve. E kam bo familjare. Vitin tjetër do bëjmë fejes, O, me sa kismet. mirë. E kam bo... Ore, do më martohet vllai. Do ngelem unë kunata beqare. Nuk i dihet fatit. Do ngelem halla beqare. Nuk i dihet fatit, mos thuj ashtu. Okej. Sonte dëshiroje qato. Shpresat e mia të fundit kanë ngel të dasma vllait tim gjej ndonjë. Po, kur nuk i dihet? Ej, po këtilla, si ki pija? Po jo, deshim të dushi. Për zotin. Qyra që ty e? Bravo. A duhet edhe më shumë këtu? Të cila pjesë na ka ngel tani? Se humba filmin. Këtu. Po. Po i bie edhe një herë këtu, edhe duhet shkoj unë të fokusohem pak të ajo që do bëj sonte. Edhe këtu kur ta heki këtë bërllogin, duhet pa tjetër edhe qëtu. E për zotin, unë se di pse s'më lanë moderatore bashkë me Hygertën, jam mërzit shumë. Ngelëm vetëm Hygertës duke i dhënë moderim mua fare. I poshtërve? Ja bëjmë kullaqin edhe atina. Ore, vetëm Hygerta po zgjedh bëhet moderatore, unë se di pse s'ka kërku të bashkë me mu. Për darkë duhesh ti ose diti? Vlla, me ti ka qenë perfekte. Ama Hygerta 5 moderime, deri tani mua vetëm një. Unë vetëm një. Edhe qëtu pak. Unë synoj të bëhem edhe moderatore, e kupton? Për moderatore, vlla, ti je... Tata Nona. nata. Ama nuk... Oh, Edhe baba. Hygertës 5 mua një. Edhe unë kam qef një moderim. Unë në televizion moderimin e synoj. Për moderim je... Tata mata je. Qa është ajo? Po, e maj. Ja maj, ja maj. Okej. Nuk është fair. Ose të na venin bashkë me Hygertën moderatore, të dy moderatore bashkë. Shumë normale. E disa emisione të fuqishme janë bërë nacionale, internacionale, shqiptare me dy moderatorë bashkë. Po, I dim neve gjithë miset, të muzikave, nga dy i vendosin. Edhe Big Brother i është me dy, Aladini edhe Jonida. A, normal. Ajde babo, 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 le, lekeleja, lekeleja, tan tan na na na. Kush më marrë mua nuse për shtëpi? Unë pastroj edhe kap shkopin e bëj paf, paf, paf. Tu hin, tu del për mu. Okej. Pjesa ata kam pas dush me bo. Po. Po. Nuk i pin? Oh my God. Qa, qa e të mendu?